Përshëndetje. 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 Ky komision ka procesin e votimit që sapo ka votuar bashkë me komisionin tuaj. A është gati komisioni qendror i sjelljes së sot për ta nisur me votimin e procesit elektoral gjithë shtatë? Absolutisht po, e kemi thënë edhe në deklarime të dy ditëve më parë, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, në një kohë rekord, sigurisht brenda kërkesave të ligjit, ka bërë gati përgatitjen e zgjedhjeve që sot shqiptarët votojnë të lirë dhe sipas vullnetit të tyre. Sa e rëndësishme është për të qenë pjesëmarrës në zgjedhje dhe për të garantuar mbarvajtjen e këtij procesi? Po, vetë demokracia është votë, është pjesëmarrje. Kështu që shqiptarët sot besoj kanë mundësim për të bërë demokraci. Dhe unë në emër të Komisionit të Ndrorë Zgjedhjeve, po dhe në emërin tim, ju bëj thirrje shqiptarëve të dalin masivisht, zgjedhësve të dalin masivisht në votime dhe ta ushtrojnë këtë të drejtë tyre në liritë plotë dhe në respekt ligjit. Pasi kjo është e drejtë kushtetuese e patjetërsueshme dhe kjo është dita e tyre. Kjo është demokracia, kështu funksionon dhe shpresoj shumë zgjedhjet e sotme të zhvillohen në qetësi, në transparencë dhe komisionerët të administrojnë këtë proces zgjedhor në mënyrë të paanshme dhe shumë profesionale. Unë shpresoj që po, kemi bërë gjitha përpjekjet për ta pasur një proces të tillë. Ju do votuat tani bashkë me familjen tuaj. Teknikisht procesi ishte shumë i shkurtër, s'ka ndryshim nga proceset e kaluara, ka përshkruar. Jo, nuk ka ngarkesat në një lloj tjetër. Gjithsesi, mund të them që është edhe më i lehtësuar pasi subjektet zgjedhore janë relativisht një numër shumë më i pakët nga çka kanë zgjedhjet paralajmëse, kështu që është e thjeshtë dhe shumë e kuptueshme. A keni informacion për zona ku procesi votimit ende nuk është hapur, megjithëse shumë shpejt, se vetëm pak minuta ka që zyrtarisht sipas oralit zyrtar të votit zgjedhor procesi ka nisur, po kur nuk është shpërndar baza materiale, ka zona të tilla njolla të errëta të procesit? Mund ketë shumë pak, të paktën në DNA-n ton, pasi na është dashur mbrëm që në mesnatë të marrin vendime për ta bërë të mundur që të funksionojë procesi. Mundet të jenë ndoshta rreth 10 qendra votimi sot nga qarku i Shkodrës, që nuk ishte bërë shpërndarja bazës materiale, por që gjithsesi komunikimi me komisionerët e qendrave të votimi dhe të KZZ-ve ka qenë që sot mëngjes duhet të fillonte një procedurë e tillë. Faleminderit. Jo, kjo datë ka konciduar i përket dekretit presidentit i cili caktoi një datë tillë që koincidoi me festën e besimtarëve musliman. Gjithsesi, unë i uroj besimtarëve musliman gëzuar fitër bajram. Faleminderit.